Kandidati për deputeti Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, Astrid Veliaj, gjatë një takimi të zhvilluar me banor të këtij qarku, është shprehur se brenda 2014-s në të gjitha fshatrat e Beratit, rruga automobilistike do të jetë prezente. Veliaj ka shtuar se janë hartuar të gjitha projektet për sistemimin dhe rehabilitimin e të gjithë infrastrukturës rrugore. Kam ardhur me projekte konkrete dhe kam filluar me punë, thashë, sepse njerëzit do të kthejnë besimin. Të jemi me ju, bashkë me ju të bëjmë Beratin. Kjo është ëndra ime, prandaj edhe unë po kthej besimin ke njerëzit duke punuar, kam dalë punës përballë që brenda datës 23 ne të kemi përmirësuar disa probleme. Fillojmë me komunat që nuk kanë shtruar rrugët. Dhe brenda vitit 2014, një vit në Parlamentin Shqiptar, Berati do të ketë gjitha fshatrat të shtruara me asfalt. Veliaj ka vijuar takimet në shumë zona të qarkut Berat, duke njohur nga afër problematikat që ka ky komunitet.